Unë kështu orë për shtëpi, edhe makina doli i pret në një lokal edhe mori për parën, me biçikletë. Nuk ndaloj deri sa ata që ishin në pikë kafe lokal i vonë zonës me nalë, edhe nalë ishën, mos bashin zonë ata, mu më mytë i gati. Mendit që nga të bëhe zonë ata, që janë kënë lokal, a i ka nalë, atër kanë qu makinë, kanë zërë mua pretër. Po, po, ata. Ata të lokali, po. Kanë zërë që me kanë, është për me kanë dekun. Është, është diqa. Jo, kanë pos një dhe aty. Në shku ke arru, se ditë që janë të e si arru, e? Ja. Në ka njeve shkuën që kanë përti dhe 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 Sa ka dalë për lokalit? Sa kanë pishëm, sa kanë pishëm në këtë ivesh, unë bollë më nëmë mi u shpangë dhe me poj. Si ma shpesaj unë e poj, sa e mburi tërë, rrët me dalë shpejt për e të. Dhe dhe mburi fitë përën, bitë për qiklet në makinë. A të ivesh ku kanë donë, atë ku i kom po, kam të të njerë që duke shumë makinën, për manë e sash, i lava hollët. Po, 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 po,